我。你呀、啊。Hoşum dedin resmi sevinine kanalın tonne yemi kapılarını şüphesim ki yirik et mir ev sot apetni video eri komu koni challenge moşçim ikina bli çitap yok alzan yaşıtaş yena şku meni dugoy ev yena ndo rinore e kapas koşin eve te one koşin tem ikina mor katet sene që asë njëri nuk e dim shka ka mor tjetre. Do më thonë, ky kom i mshil sytë, o ne kam ja jep të canët e mija, mi provu, ky du të me ditë shka është ushqimit, qëfar ushqimi është, me qëfar shi është, edhe njajt e dhone që ashtu kur të më vjemu për mi mshil sytë. Kush qëllon mas shumë të ka fitu? Edhe njërës me qëta këna mi mshil sytë e këna blenë në zara, mos më nëni që këna vjell, ka në rumën a ek. Që to apo nejse. Ta shtep janisim fill me challenge-in. Edhe si gjë, ka me pasa pet një denim fund, kështu që pet një denim fund me pa denimin. Ta këqyrim se kësi herë se di heq cili ka me fitu, so ka me mërë menje të që ishë zdi. Zdi. Cilë pja njësi pare? Kina me mshelë syt me që të sanë? Pi mshelë e unë. Ti? A e mirë? Jo. Sa më zimë gësha? Po, po, të gojë, në qysh. Në lëvish pak unë e të ndreqe. O, mirë? Hajde, sërë. Okej. Okej, pja njësi me të pare. Ushqimi jemi parë, ka zgjedhe. Së di, pja njësi një herë me qëto. Pjo kalzoj një herë shkasht. A e gote? Po. Hajde. Mos këshirë. Jo, si më këshirë, po si më ka më i bëqirë gojë. Hecet. Ku më di që a mi e vaj. Pret. Hec te? Po dhe afro. Po hec. Kokos? Po, s'ma mërë me në qende. Më kujtu bëmë të qëllë. Okej. Hajde. Ta shumë dhe. Ke ka parë gjumë, ja? Ue, ku e gjithë të qëta dhe? Migros. Njerës. Hajde. Po filloj me ma të kje që në bërë. Ahoj. Se mas nej adin të ndrej që të bërë e shia me tjera. Njerës. Shëmë me e kështë omë i më shia. Edhe mi e pështel. Edhe... Qërni njërës? Kuku, shka është, të jam gatë të në alonë me... Breath, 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 breath. Haj. Po, hëtës në të, mësë zga. Po, ku je, unë e së përshë. Shkosht taj se. Hoj e mërë. Nuk ka thunë. Anja. Hoj e. Hoj e. Ka fsho. Ti. Ti ptreja, bilja. Ani unë e hecku. Ja që loj. Unë e hecku me nuk si se nëse thesha të vjenira. Kepa! Qërëve, hajtë që nësit ja që lova. Poni me harrova, që nësit. Njerës, që ta zhena bërë. Hajtë se, hajtë që ta zhvjen e jem, ja. E kje që në i thamë të lova. Nuk e disi ku morë për i tjera, ja. Okej, njerës, ta zhvjen e jem, ja. Ta këshyre, cilën pjallë. Shalom, dhe me së dhe mirë.
Abone ljo që përvazhdojme në sant. Kjeqe. Përma. Po. Njerës qërë një shko. Po të më. A përsheni. Pret një eleni. Ta shti ta qeli. Shit. Kur njec një ome që se. A që shko me dit nëzë së mu mërë. Qita e din, ki hongër shpesh e i dëndire, po do shumë më kalzu me qëfar shi jasht. A në shtë do të keqe, nëse i do? Qita s'ki me dosht. Aha. Hajde, që legoj? Pret, shumë po vjen me kjesh ka me do ma jo. Që legoj? Pret. Shka? A i gari ka bëna? Shka? Qokolatë e zez? Jo. Haje kët? Qokolatë e kuzhinës? Jo, për ljosh haje kët, honi her. Haje kët. Për qokolatë e zez? Me dishka është. Ho qëtërën, ja dëshë me kërku. Qëshë me kërku, po në kërku, va? Jo, bëse sa nërmën jetës, haje. Po alo se këmë për të mërë më ngështo. He? A, me spes? Po. Më që e futa. Po nëjse ki hupë se sas që sa i ka mono, është dy shansë, atë jepa një shansë aki. Po kubje. Njerë është gjumë i përmerë ka të më shetë sy që shëta. Ljosh, asë ke djekësta? Një ma? Ku në shkon që është, që speci ku ka. Menu që qokoladë djekës. E hupe qëta? Po. E hupe se i pak ma shumë sa një shansë, e zbën ma shumë sa një. Njerës, shkojnë me e sota e treta? E dyta për ty. Që? Jëmë ka tutë në me që legojë. Hajtë pëtë adoj për gjysë. Banona. Pa hungër banone, a? Po njët pëtë prejnës. Ja, ndë, tra. Mosë marë bëjërë. Mozarell. A mozarell? Mozarell. Bravo. Qështë që lovë e bërë kur varëshije s'ka s'ka? S'ka dhe shije, po... A përshë që është si gumë, diqysh? O sa herë të maraj pizza në për e omër një që se se ljo. Që ka ja di shije. A ka mos e në këqia? Nuk e di. Njerës, vazhdoj me qëtë produkt. A përshë një shka? Gjela ka mu kërë i ka. Hajde. Kafshot e mo. Hajde. Folj. Folj, shka. Shka. Vala, gati ka e qka. Do më thonë se gati shka, a? Jo? Do më thonë hupa. E hupa. Se ka do më në një shonë të sa epe. Në sa me mind? Jo. Jo? Do më... Ljosh këtu e një... Jasë t'i bëna, jo. Qeli si? Banane terta. Kuj ki gjithë sa në pali dhe... Me pas morë banane gjolla i kështë gjithë. Ti sa në pashi i e ki morë, Ljosh. Po që t'ja qëllenjë që ti dush me di shka është. Aji... Këto kreti mi ditë. Njerës ta një mëzës... Ketchupa? Jo, mërë farë ketchupi. Për të do në mjë valdu shë është? Qëto një mëzë ahitë se do, në mamërë me në kam i gjithë. Mo! Po, ta këqyrim, apja që lënë. Kaka! Një, dë,
Trapi qa bëgoj në dhëmi ongër. Po, a e t'ke që shumë, a? Ja. Hajde. A ve, qka është shumë e mirë, a? Qka është? Ja, zdi. Zdi shka kjo se. Qështë më zdi? Ja. Ja, shka vë kjo supa. Për ma zdi, na? Zdi bërë një fashije se... A u fëlla? E hupe, do më thona. E hupe njerës. Shka është? E hupe, e hupe, e hupe. Curry sauce. Ka hishë se pas ka shenë si curry. Njerës vazhdoj me produktin tjetër. Njerës këshërni, që kjo produkti. Ate, dëshmo në kalzu me fashija është. E së mërës dhe ma përë që këto. Përë që së ka shenë, këshërni njerës. Anja? Mja s'ko. A ku ka e mirë? Me qërëshi jo. Qërëshi dhe shka? Nuk bënë ashtë të ti dush me galzu me shka. Përgjigja fundit, shka është? Pjeshk. Po, valoj, një qëllove. Yeah! Hej, anë e mora kështë e matë zoshme. Kur njecë këmë hongërë në jëgërët me pjeshk. Qërësa pjeshk? E shka kjo. Kjo kumëllë mërë. A, po kumëllë, kjo hupe. Se si di mirë që të shqipë, kumëllë kjo. Kumëllë. Nuk ka pjeshkë. Shkoj me produktin tjetër. Po vinë që shme ditë me farshia është. Unë përcarohëm jo halëzumë. Qërë një njërës. E dhe vazhdojmë. Angullore. Me qërëshi. Gabe, të dhe një shonë që ki. A, më maj e pëllë një. Haj. Vi që këllora është? Këllora, këllora. Ama. Dishka me fruta është. E këtyne që shithojnë këtyne të pembeve. Jo, bëve për qërëshi jo. A qërshia? Po dhe, ti din që mu mi kona mas shumë ti që tonë mi gras. Njerës, të hëne pëmdo këtë pas në me hup. Njerës, t'ju kalzoj shkart. Hajmë, dhe që tonë ndra që apet në së në mërë. Hape, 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 gojnë. Tartë me liman. A përshet t'ju kone ljetë. Njerës. Shkojmë pak, këmë zgjët asanat mirë, që ta është janë. Nuk janë të këqë janë ungër. Qëka është produkti radhës. Ta është ti duesh me ditë qëfarë është. Qëfarë shia? Qëfarë është, me emër. Qëfarë me emër. Hargari ka bëna? Kinder. Kinder. Ato, rigëll që janë. Bashë. Bravo! Që kjo kjo? Njerës t'ju kalzoj tjetër produkt. Që kjo produkti... E kisha? Kur s'kem provu? Me mërmëllat, ha? Me qëfar shije? Mërmëllat. Qëfar shi e mërmëllata? Zdi, ish mërmëllat. Jo, zvam, bebe, me far shi e. Njërë, zve që du ishte kifle me mërmëllat. Këtë, feqa, najsan, qështo? Jes, është. A një pra me zdi. Qa më kja? Darë. U kuj dalot më shi e kësaj mërmë. Qani, shh. Këtë dhe në sigur. Qëllë dhe këtë? Banana krem. Banana krem. Ne shkoj me produktin e fundit. Më shëllë si. Po i shala kryt ma shpe që ka karantinë edhe. Këna më shku me da venat forta. Me bo da video.
ma të rënda. Kena mi umar me veti nëse shkojmë Kosovë. O, oh, nëse shkojmë Kosovë me kërë. Kena mi umar me veti. Qdo vand, kena mi umar me veti. Qdo san kam ju kalzu krejt se menzi jam të prit me shku. Qëtë produkte ku mor pi kuzhinës, se i ku mbledo fara. A, farat ja ku më po në kese njës. Farat, mi ka po pi kjeses. Në kamera. Edhe mi ka po farat, kështë që ja ku mdru qëtë produkt me dishkan që... Që e pa... Për mëj me ta gjithë humën. Hajde. Përët. Me të pare, na? Hajde. Fëllë dhe? Hajde. Ja, mës li e ka li vërat. Jo. Po, po, e është lërë vërë. Asto. Fajle li herë? Hajt. Mësë lërë go. Mësë lërë go. Hajt. Fajle li herë? Ok, ta është vazhdojmë. Om pjo kalëzaj shka. Po, në kështë është pas në u. Mi e ka shua? Po, po. Qa mërë kjo? Makarona? Po. Ha? Po. E pasi. Uo. Uo. Nije. Qa njerës shto... Produkt shumë i lehtë, shumë i mirë. Qele me. Aj. Gumë Coca-Cola. Hajde. Shkojmë njerëz me produktin e fundit edhe unë e kështu ashtu hupa veç pe bojmë sa me kujtash challenge në derin të fund me qu. Edhe vazhdojmë me produktin e fundit. Që kjo produkti fundit? Hajde, inshallah është i mirë bele. Ha? Unë të kalzaj pas. Meluga? Po. Këto meluga i të se ka në dhe gjysh së për në jenë mirë. Pret. Nutella, bebë. Po normal Nutella, bebë. Nutella, bim, pësa më të me e gona. Ta bona për në fund kishe malet. Shkojmë njerëz me produktin e fundit dhe për me e. Ashtë që kë. Pjabë që shtë njerëz pak. Që ka dole se për prej është. Hajde. Et, pëse për për mërë e rë. Shka ki mërë se sem të mërë e rë. Hoj e mu. Kaka. Qka kaka? Kësi margarine me dhe bukën. Margarin me li buken. Hmm? Po. Dhe më thonë, ti fitove. O s'ki që shtirësh me mu me oshqen. Qaj që fitan i mbledh ka i canët, bravo. Jo. Ajde. Ajde në dënimi na. Po. Ashtë në isa në Roma. Dënimi ka më konë se ta është jam happy. Që mu ju ta jep një dënim. Dënimi është kemi vesh një bluzë teme. Po shkoj pes gjellë bluzë teme edhe në fund kam e bo. Për magia? Po, hajde. Just be happy! Shumë vesh e fund. Pip! Yes! Hajde! Qështo mirë, a? Së pëmë shijet berke. Hep. Qështo mërë? Bë abona? Njerës, që kjo ke video për sot? Që kjo ke dënimi për sot? Njerës, një sholla e ka pëlqy video, qore s'ka për të pëlqy. Që ju ka pëlqy e leni një like, që s'ju pëlqy e një dislike, se kërkon së shtina me në dosht me zora më në këshirë. Mos arroni kejt me bo subscribe sa më shumë. Edhe faleminderit shumë për 20,000 subscribe-a që i kina bo. Shumë faleminderit.
edhe pe bëjm fill shoot out te pe bëjm dy persona. Tash na shtonë ai kush më shton, po. Shnosh. Po mani neç. Shout out sot për shkon për Gledo Dushaj. Shout out ju Gledo Dushaj me bluzë femnave mbro me ta bosh shoutoutin. Edhe shoutouti dyt shkon për Gjeladin Kuqin. Shumë faleminderit për komentet e mira që na keni. Shumë faleminderit për juve, për krejtve që na komentoni. Do vazhdoni që shto edhe na snole me video. Pra, shihemi me video tjera. Së shpejti me video tjera. Ju duam. Mua.